Stelle an. Solche Konferenzen dienen gerade auch dazu, dass man vertraulich miteinander ins Gespräch kommt, gerade über schwierige Themen. Deswegen ist das Gegenteil von solchen Konferenzen, die jetzt darüber eins zu briefen, was wäre, wann ein Bilateraler passiert. Aber ich habe das vorhin auch schon gesagt, der Öffentlichkeit gesagt, in Gustav Arunde, und eben auch nochmal unterstrich, auf dem Weg in die europäische Gemeinschaft, Europäische Familie, familjes evropiane, nuk ka asnjë alternativë tjetër përveç faktit që njerëzit të jetojnë në paqe me fshinë vetë, që të mos lënë të shkuarën të na ndikojë, dhe para së gjithash që të mos dërgohen trupat e veta ushtarake në kufi e fshinjit, dhe të kemi bërë të qartë si bashkim evropian. Ditët e fundit ju pyetët si ishte reagimi gjatë kësaj bisede, ju keni parë gjatë ditëve të fundit që trupat në kufi janë reduktuar nga palas serbe, dhe që këto bisede kanë që në vërtet kuptim plotë, dhe ne kemi patur mundësi të mirë kuptojemi që kjo nuk është rruga e duhur drejt një bashkëtese të paqet në kontinentin evropian. Duke parë gjendjen në vend, dhe edhe këtë e ceka në bisedat bilaterale, ashtu si kushtet e një qarë, në rrethin më të gjërë, po ne shqetësohemi, sepse kemi parë që në të shkuarën që kur në vend të parë është dialogu dhe jo përshkallëzimi, atëherë arrim apa të mirë për para, se kurse ishte rasti i marrëveshjeve të mobilitetit, ndaj për ne të gjithë është një shqetësimi për bashkët, nëse do të mbrihet në tensionet më të ishme me disë Serbisë dhe Kosovës, dhe për ne është shumë rëndësishme që të mund të mbrim dhe të arrim pikrisht deeskalacionin e situatës, pikrisht për të qëllimin duke zhvilluar biseda me gjitha palet e përfshira, por si NATO ne kemi thënë gjithashtu dhe jemi shprehur që duke u nisur nga zhvillimet e kohëve të fundit, NATO ka vendosur të rris dhe të intensifikojë angazhimin e saj në kuadrë të trupave të KFOR-it, dhe ditin e ardhshëm edhe Gjermania do të regjistrojë më tepër trupa në kontekstin e trupave të KFOR-it për të dhënë kontributin tonë në këtë drejtim. Por në këtë pikë lejoni të nënvizoj edhe një herë që rruga e suksesshme për deeskalimin është ajo përmes bashkëpunimit, pikërisht ne duam që të gjejmë kështu një bashkëpunim në tre dimensional, e para në palën kosovare, pra policia kosovare ka një përgjegjësi si të konsideruashme lidhur me këtë, pastaj edhe përsa i përket EULEX-it dhe KFOR-it, dhe unë mendoj që vendimi i NATO-s është mjaft i rëndësishëm si një pjesë përbërës e një koncept i integruar përsa i përket sigurisë së punës së policisë, së strukturave të policisë në Kosovë, dhe KFOR-i i plotëson në mënyrë të vazhdueshme. Pra këto përpjekje dhe pikërisht të hap kemi marrë së bashku kohë të fundit.